Kur doni të zgjidhni countertops, mermeri apo graniti, zgjidhni firmën që dallohet Leonardo's Marble and Granite me mbi 30 vjet përvojë. Cilësia më e mirë prej mermeri, graniti, kuarci dhe porcelani. Dushe me dyer prej xhami, si dhe punime të tjera në shtëpinë tuaj. Nga porosia deri në mundim, veç 2 javë. Cilësi punimesh e garantuar. Teknologji moderne. Leonardo's Quality Matters.